Në çfarë do kohë? I kemi dy institucione që i kanë ja dy shqarime. Në që se kemi 50 plus 1 delegat, të cilët para një vite a dy vite kanë votu për 4 vjetë, dhe të njajti tashti dëshrojnë me ndru, në që se kemi ato në shkrime, nëse qëndrojnë ato, duhet me i deponu edhe me njëherë me thirë mbledhjen e kuvendin e jashtë zakonshëm, ku do të debatohet apo diskutohet për zgjedhjen. Kur është i rregullt? Pse i rregullt? Po tash është i rregullt. Po ju para një vite e keni votu. Ke qenë prezent ti kur është votu? Unë kam qenë. A ke qenë prezent aty? Apo nuk e di. Ky kuvendin e rregullt. A ka diçka? Jo, jo, kuvendi është organin më i lartë. Në çështë kuvendi ka vendosur. Dgjoj. Në çështë kuvendi e ka zgjedh. Po. E pash edhe në 33 që zaventsohet, nuk diskutohet. Por kuvendi është ai ti që vendos. Çfarë do të kemi ne në konstituim? Po sigurisht. Kuvendi ai që ka vendosur për 4 vjet. Në qëfë se ka gabu, a i duhet me përmirësu gabimin. Kuvendi, si organi majnalë. Unë të ashtë interpretimin po e boj nësa e statutit që kemi. Dhe kuvendi, në qëfë se, ngo, niti, në qëfë se jon numëri i atyne 50 plus 1 të thirës kuvendit, a i me njëre duhet me u thirë edhe me i përmirësu gjitha gabime nëse ka ndodhë. Nëse jonë, për në qëfë se dali me informacione se jonë në shkrimi kërkojnë se pa marë parasysh, a o votu 2 vjetë, a 3 vjetë, 4 vjetë, në qëfë se kemi 50 plus 1, kuvendi mbohat i jashtë zakonshë. Kuvendi do të mbohat, këto ju siguraj. Kjo do t'ju siguroj që kuvendi zgjedhje do të kemi dhe përgatituni. Unë i kom thonë në momentin kur e kom marrë këtë dokument në dorë, a ditë, kom ftu se cili që është që konsideron veten, për që mundet me jap një kontribut, e ka drejtën edhe urnoni veç ka fillu fushata. Nuk ka shansë që e nalë. Unë po thonë që janë, se kini po. Jam në transparent, duhet me qenë. Mirë po, plutëm. Profesor, mas pari, kuvendi Kosovës e ka zgjedhë Bezhet Pacollin. Kuvendi ka zgjedhë. Po herë një moment, kur është kajti kur gjykatë kushtetutë, edhe në moment, kur është me normë, me e ndesh me kushtetutën, a i bjen. A i bjen, deri në qatë moment. Në qëfë se kemi numërin 50 plus 1 për mëmbajt kuvendi, nuk duhet me njerë, duhet me depunu ato në nëshkrimi, edhe me njerë duhet mëmbajt. Edhe kjo bjen nuj, treq, dhe gja. Po pse me shumë me kuvendi jashtë zakon shumë? Na ja kemi lon drejtë me këthy normalitetin një rritë. Këtë qenë aty edhe rolin dhe ti të dytë kemi qenë zavet sekretarë. Jo, s'kom rolin. Po jom zavet sekretarë, po s'kom më nësë. S'marë pjesë. Jo, o dashtë, jo, në kuvend ke marë pjesë kur është gjelë. Jo, vetëm si spektatori, po më shtu si mësafer. Pse në ti kile ju që ti është vetë si spektator? Se s'kom drejtë. Mas pari, ju lutëm, vetë dishka, po, na, vetë dishka, pra në përhirtë korekcis, jënë gjirimet,